Mbi atentatin dramatik, por me fund të lumtur ndaj Donald Trump, sot Amerika dhe gjithë bota kanë 1 milion pyetje, por pyetja më rëndësishme është se nga ka ardhur plumbi. Kjo sepse FBI ende nuk ka bërë publik një raport e mbi të gjitha, nuk ka bërë një ekzaminim në plagën e ish-presidentit për të analizuar flurudhën. Që tani ka nisur dyshime dhe teoritë e konspiracionit. Në mediat amerikane bëhen të ditura dy detaje të cilat më tepër e shtojnë mjegullon se sa e ndriçojnë rastin. Autori i vrarjes së atentatit Matthew Crooks u pikas nga një polic lokal i cili doli nga prapa tij në çati. Snajperi u kthye dhe i drejtoi armën, polici u ule më pas në 100-ën e sekondës që lloi mbi ish-presidentin. Marë për bazë dëshminë e shokëve të kursit të qitjes që e tregojnë Crooks jo taft për qitje, bjen mjaft dyshime mbi precizionin edhe pse jo fatal në kokën e Donald Trumpit. Fotoja e fotografit New York Times, Doug Mills, që ka fituar 2 Pulitzer, shton edhe më shumë dyshimet. Ajo foto e ka kapur flurudhën e predhës pas Trump ndërsa i fliste, çka rrit edhe dyshimet për një trajektore alternative, duke u referuar rasteve të atentateve të mëparshme, për shembull ndaj John Kennedy, presidenti i SBA-ve, nuk u vra nga plumbi i ballori Lee Oswald, por nga një plumbi i cili erdhi nga ana shpreh një qitësi që ende nuk është zbuluar. E në këtë mori dyshimesh e pikpyetje shtrohet pyetja kryesore, kush fitoi e kush humbi nga atentati i shtunës. Donald Trump shpëtoi mendimin e Zotit, siç thot ai vet, por pas atentatit, madje pak sekonda nga ai, ish-presidenti u kthye në ikonën e fushatës elektorale presidenciale. Në një hero të vërtet ku pikët politike kanë shkuar në qiell. Edhe pse 78 vjeç ai dha imazhin e një burri energjik et fort që lufton deri në fund, siç ngriti grushtin drejt mbështetësve të zjarrt. Por përveç Donald Trump, ka fituar në një farë mënyre edhe Joe Biden. Presidenti i SBA-ve doli në qyrkun e komandantit përgjithshëm duke marrë situatën në dorë e pezulluar aktivitetin politik. Brenda pak orësh ka dhënë 3 deklarata publike. Sipas gjasave, Biden nuk do të ketë më asnjë kërkesë nga kundërshtarët e tij në Partinë Demokratike që të bëjë mënjan për t'ia lënë vendin një kandidati tjetër. Grupi Obamas, që ka organizuar të gjithë rebelimin kundër tij, është zbythur dhe nuk ka mundësi të ngrihet pasi të majtët në parti janë më dobët se kurrë. Gjasat janë që Trump e Biden të përballen sërish në nëntore, ku të majtët e PD-së e centristët e PR-së bashkohen me kandidatët që do të vendos konventa përkatëse. Ndërkaq Amerika ka humbur shumë, ka humbur fuqia e saj, leadershipi në botë i SBA-ve, e ata që pas këtij atentati qeshin në buzë janë Rusia e mbi të gjitha Kina, të cilët tani do të luajnë harrueshme fuqinë e tigrit prej letra, duke u nisur se kush përfiton mund të shkohet lehtësisht në gjetjen e lidhjeve të përfituesit me organizimin e një ngjarje të tillë dramatike, të cilat Vladimir Putin, siç ka treguar, i ka të preferuarat. E nuk është fare çudi, pavarësisht se sot duket një gjë mjaft konspirative. Demokratëve nuk u leverdiste sikur të vritej Trump. Presidentët janë prova, vrasja e Kennedy-t nuk solli Nixon, rivalin e tij në shtëpinë e bardhë, por zëvendësin e presidentit Lyndon Johnson, i cili mori 2 mandate. Nixon fitoi pas 8 viteve dhe u shkatrua me dorëqe, edhe pse ishte një talent i certifikuar në politikën botërore dhe atë ekonomike. Por edhe republikanëve nuk është se i leverdis shumë kjo situatë, pasi nga sot do të flitet për armët, shitjen e tyre të lirë dhe ndalimin e tyre, një nga bazat e tyre politike të lirisë. Do të flitet për institucione që Trumpistët e quajnë establishment. Edhe Trump, edhe pse i fuqizuar, do të jetë detyruar nëse do të fitojë të bëjë pakt me establishmentin. Me një fjalë, ka shumë e shumë panjohura që sipas gjasave nuk do merren vesh kurrë.